Do t'i bëjë në rast se ky pallat do t'ishte ndërtuar me materiale të një cilësie më të mirë. Jo ajo e dobët që sikur se ju thatë, ato që ju përmendët. Flakët do ishin shuar më shpejt? Jo, nuk do merrni fare flakët. Nuk do merrni fare. Do doni unë rastisht në një kantier. Nuk do të tregoj se ku janë para arsyeve etike, që mos t'i bëj reklam kantierit. Unë këtu kam materiale termike, po doni ma demonstroj tani, ta shikoni ti vëz zjarrin dhe shikoni si do fiket atë materiali. Mund ta bëni këtë provë? Po, ja të fresh një punëtor tani. Po. O, Ili. Hajde pak. Nuk do ta përmend se i kujt është produkti. Ka problem, thjesht ne duam provën. Jo, nuk dua të hyj fare në këtë. Dakor, jo, nuk kemi asnjë interes ta dim, nuk është kjo çështja. Bjerë këtë materiali, unë kam dy materiale këtu, një sistemi të kapot, ky është i kapotës, ky këtu, i cili është i ngjashëm materialin aty. Mund të ta kthej kamerën tani, ta kthej këtej nga... Po, që mund ta shohim edhe ne. Një minut. Okej. Po, i dhëm zjarin, shqipeni, po e mbajmë zjarin aty, nëse i zjarin, a i do vazhdoj të digjet, dhe i sa ka influens flaka, rezja flakës, dhe pastaj do vetë shuhet. Baj aty, mëse vazhdojmë tuti, e vetëm baj me zjarin në ndezur. Shi se shikoni, të tani u thikë zjarin. Pra, palatet duhet të kishin këtë material, nëse do kishin këtë material, nuk do digjeshin. Jo këtë material, materiale të kësaj natyre. Të kësaj natyre, kuptoj, të kësaj natyre, por të kësaj natyre. Ja dhe një material tjetër, kjo është në Taraz, kjo është qëtë për Tremikën. Ja, që e një bënd që së kemi të djegur, të një bënd të feshtët. Ja, të i vëmë zjarin, për e djegim. Për të me nëse një pak më lartë kamerën, po? Të dojë dorën, një nëse e kej një qak makë që në ndodhe rastisht në dorën. Ne do të mbajmë zjarin fiksë aty, së përzojë se që ishë këndi elektrike, së përzojë, do të mbajmë aty, do kaloj pak, dhe i do vetë fiket zjarin. Pra edhe pse ne mbajmë ndezur zjarin, a i do rinë në i vryës të ti në rezën që ka të temperaturë, e do ndaloj përstej. Ja, dhe shikojmë, ja, ndaloj. Ndësa që nga ku e që ndezur. Pra, kjo aty nuk po ndodhë. Këto të kishë materialet që duhet. Pra këto palate, këj palat që po digjet, nuk ka një material të tilë. Mendoj unë, përsa ka ndodhë kjo punë këshu. Kjo është mendimi im, në parë me sy, për fakti që gjithë fasada më ndonë e digjet, do të thotë që materiali ka veshur për mëdhen termike, nuk është aji i duhuri.